Trece ca exportul de cu nici 50.000 ton plumb, de cu 9.000 ton zinc, nici 150 ton argent, 1.360 kg ori. De el lojme, thot, vesti kohu do me prish, do me hëllmu Kosovën. Kure një ven e udheshi keshi, poplin e hadreshi. Rrugova ka përdor kulturën të unë dhe vjetër. Darëshin, protestojshin me fotografit marsit, tengesit, të din, qëta që janë sot heroje, këtë nale dhe këtë, e vrekin bregadit, këtë janë shku për mestesh. Kush me mbrojtë, që kënë ma mi se rrugova se ka mbrojtë, në hok. Albin Kurti është një gjallë ambicios. Dhe këja sot e mana jam një LDK, po se mas menimit tem, shumë pa ka të bëjmë me LDK. Pa të shkon Gjozef Digoni, kryetari i Kosovës, ku ishim në sot? Se ka thonë këto askush deri sot? E pa se thot se këm dosh mu bo une. Shumë faleminderit. Për minerat dhe mineralet e Kosovës, LDK-n, luftën e fundit dhe shumë të tjera, ekskluzivisht rrëfehet zotri Shaib Latifi këtë të shtunë në ora 19:00 vetëm në Klan Kosova në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.